Kadri Veseli e konfirmon, mora përgjigjen e testit, jam me koronavirus. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, ka rezultuar pozitiv me koronavirus. Pas zërave se kreu i PDK-s është infektuar me COVID-19, ai konfirmoi se I është nënshtruar testit dhe është izoluar. Por në mbrëmje konfirmoi se përgjigja e testit e ka nxjerrë të infektuar. Të dashur qytetar, pak çaste më parë u njoftova nga IKSHP se kam rezultuar pozitiv në testin e kryer për SARS-CoV-2. Unë jam mirë me shëndet dhe deri në shërim të plotë do të qëndroj në vetë izolim. Ju ftoj të gjithëve që t'i respektoni masat, t'i vendosni maskat, të mbani distancën dhe higjienën. Shkruan Veseli.